Dita e shtektarve, një festë e kthyer tashmë në traditë përlezhën. Mblodhi vjetra qytetarë që jetojnë e punojnë jashtë vendit e që janë kthyer për pushime në vend lindje. Vjetra qytetarë të kthyer nga jashtë, turistë dhe qytetarë të Lezhës u bën pjesë e festës organizuar nga bashkia në sheshin Gjergj Kastrioti. Kryebashkiaku i Lezhës, Pierin Dreu, foli për transformimin e Lezhës fal investimeve që po kryen, ndërsa prefekti Gjok Jaku vlerësoi mundin dhe sakrificën e emigrantëve. Zhvillimi i Lezhës ka filluar brutshëm dhe çdo herë që do vinin në Lezhë, do shikonin një Lezhë akoma më të mirë, akoma më të bukur. Bashkia e Lezhës, qeveria shqiptare, gjithë ne bashkë do ta bëjmë Lezhën një nga qytetet më të bukura në Shqipëri. Ndjehem i privilegjuar. Jem i vlerësuar maksimalisht që festa për shtektarët e nisur po në Këshesh me 15 kusht 2006, vazhdoi dhe u kthye në një traditë që sot frekuentohet kaq shumë si një kujtesë për ne, për kujdesin e shtuar që duhet tregojmë ndaj emigrantëve, të cilët kanë dhënë, japin dhe do t'japin pa diskutim kontributin kryesor në bërjen e këtij qyteti në zhvillimin e vendit. Emigrantët pjesëmarrës në këtë event vlerësuan maksimalisht organizimin dhe vëmendjen që po tregohet ndaj tyre, ndërsa thonë se pandemia e kishte penguar të vinin për një kohë të gjatë në vendin e tyre të lindjes. Unë jam këtu sak mas 2 vitesh, se as vjet s'kam marrë fare në Shqipëri, është një njëre papërshkrueshme. Gëzim, gëzohet shpirti për mene. Se unë kisha 3 vit pa ardhur, te isha shumë i përmansuar, që një këtë e qikoja gjithë, familjen, shokë. Një kënaqësi e madhe, normal, është atmosfera e mirë, kur vinë njerëzit ka tjetër bukuri vendit. Emigrantët me histori suksesi u vlerësuan me certifikat mirënjohje nga Bashkia e Lezhës, ndërsa festa zgjati deri në mesnatë, ku të pranishmit u argëtuan nën tingujt e muzikës së këngëtares Aurela Gaça.